A është kursi këmbimi një normalitet e ri. Me një regjim të lirë të kursit këmbimit, askush nuk mund të thotë se cili është kursi dhe si do tjetë kursi. Kursin e përsakton kërkesa dhe oferta në treg. Ajo që mund të themi dhe që kemi parë është që forcimi kursit këmbimit, duke filluar që nga vitit 2015, po konkretisht më shumë në vitin 2018, ka ardhur në linjë me rritjen ekonomike dhe me zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Pra ka qenë në linjë me fundamentet. Edhe mbi çmimi i fortë i kursit të këmbimit në këtë vit, gjatë vitit aktual, që ka qenë një çmim i fortë, por ky mbi çmim ka filluar, po të kthehemi pak në kohë, që nga viti 2018, është gjithashtu në linjë me fundamentet. Po të shohim bilancin e pagesave, shtëdhënat e bilancit pagesave tregojnë qartazi hyrjet dhe tregu valutor dhe të prisën valutore që vjen pikërisht nga këto kanale unë kam theksuar pa hyrë në detaje. Natyrisht, nëse ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet dhe të zhvillohet dhe ne shpresojmë që kjo të ndodhë, pra ne për këtë punojmë, jo vetëm shpresojmë, po punojmë dhe lodhemi që të zbatojmë të gjithë reforma strukturore në funksion të një rritje dhe zhvillimit të qëndrueshëm të ekonomisë shqiptare, atëherë sigurisht që edhe kursi këmbimi teorikisht lidhur me fundamentet mund të vijojë të jetë në këto nivele ose më i fortë. Por kursi këmbimit është kaq kompleks dhe ndikuar nga shumë faktorë që nuk ndikohen vetëm nga tregjet e brendshme, por edhe nga tregjet e jashtme. Dhe gjitha faktorë kaq kompleks nuk mund t'i parashikosh dot kursin e këmbimit dhe nuk mund të thuash që është një normalitet i ri ose jo. Në bazë të fundamenteve, rritja e ekonomisë shqiptare do të sjellë një kurs të fortë këmbimi dhe do të vazhdojë të ketë parimisht dhe teorikisht. Por konkretisht nuk mund të përjashtohen asnjëherë faktorët e tjerë që ndikojnë kursin e këmbimit që vijnë nga tregjet ndërkombëtare. Është shumë komplekse. Ne kemi një regjim të lirë, indekset e tregut. Ky është i vetmi tregues i lirë i tregut që bazohet në kërkesën dhe ofertën dhe nuk mund ta përcaktojmë dot konkretisht se do të keq orientonim tregun, edhe sikur do të bënim gabim teorik dhe praktik nëse do të thonim konkretisht këtë gjë. Ajo që mund të themi është ky element. Faleminderit.